Këtu jemi në sallonin e klubit të sheqerit. Ne marrim çuna dhe i lidhim. Jur, Po lëshoj më, po s'jam unë për këto punë më. Jam Don Gjoka i Lezhës, jam padrino i Lezhës, lëshoj. Lëshoj, po ça do bëj unë këtu? Qa? Ça do bëj unë këtu? Tani do të të lyem me make-up. Make-up, do me në me ly me make-up jo. U bat jo, me na ly. Me çfarë fillojmë, Azalea? Me eyeshadows. Ja, të Ka shumë nga rëpti. E, bo, mërti, jo, Sa ashtu ngjyre? është mi e vogël. Ngjyra, sa ngjyre do i dashur? Qa ngjyre, më po hiqi? Roz, roz. Hiqi më këto se s'do bëj këto në. E, hiqi këto, bro. Boll, Filloj me roz. boll, Me dhe boll. filloj me rozën. Mbu. Filloj me rozën. Oh, Luja, luja. Shakari. Oh. Ish më bare, mërë bare, oh, shash ke baqi. Atëherë tani do vendosim xixa. Shaj pak dur. Po të bëjmë gjë. Hiqi. Jo, re, Hiqi, hiqi, nuk i baj to. Po çfarë mund ma, em Don Gjoka padrino i jo, Lezhës. nuk e. A jam shembulli. Po jo. Oh! Oh! Do të daj kështu unë po më hiqe. Shumë bukur. I bëjmë pak lip gloss? Lip gloss? Po, ti vendem. Çfarë do bëjmë tani? Thonj. Qa thojsh Do mua? bëjmë thonj. Jo, E kam, bërë, hajde të kam. Jo, jo, nda që thoj të kam. Okej, hajde. Do një thoj të kam. Vazhdo thoj të kam si. Jo, Azalea, i bëjmë këmbët erë. Vazhdo, vazhdo. Po hiq E, kur të veç çorapin, e, vazhdoni, vazhdoni. Je sigur? Vazhdoni, vazhdoni, ja, thoj të kam. Hiqa, jo hiqa ti, Azalea, ti e kërkove ti bëje. Pa merak se dje i kam vesh. Dje i kam vesh. Shif, ja, i kam bardhë dhe zi, i vesh edhe me këpucë bardhë dhe me këpucë zi. Shif. Ok, hajde mbaj të dyja, ti janë dhe unë. A, bro, a, oh, jepi, jepi, opa, opa. E, jepi. Që ju zë gjumi direkt, ju. Ju zë gjumi direkt, ju, vazhdo, vazhdo. Po, që më zuni gaci. Ah, më zuni gaci. Më zuni gaci. Na u kontraktu kamerë. Oh, oh, i na. Fal, A a boni i dhe, lan me teste enësh? e, a boni dhe depilim leshi gishti kamerë? Shpifu. Do t'i laminosh si vetullat e tuja, nuk krep. Hajde tani bëj asa se ti doje t'ja Po bëj. bëj ato. Pse s'po ja bën ti? Merrni dhe ndonjë sharr. Keni Ja, sharr ja. elektrike, ba, të thoj i vogël i gishti kamerë. Okej, do e marrëm për E, Kristo. Shish, po, Kristo, sa ke? Sa jo. E, mos se sa është për ty kjo. Nuk ka për ty kjo, hiqe, hiqe, qe, heq unë. Nuk ka për ty kjo, qe, pu, thun. Nuk është për ty. Hajde, ja bëjmë thonjë tani? Sa ka kokën Kristo dhe ka mund pa pllakën, gishtin e ma Ore, kamerë. ti nuk i hyn, nuk i hyn. Hajde lyem pa ato. E, le, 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 se unë s'jam për këto punë. Hajde, hajde. Hajde. Le, le, Po pa, gati. Nuk jam për këto punë, se më kili cilun. Mos lëviz. Më kili cilun. Mos lëviz, lutem. Nuk i fut. Oh, që tu ba, mor? A jena të votu të KQZ-ja këtu, a qa ka këtu? Ore, do harxhosh gjithë manikyrë, si sa gishti. Një sekond të fusim pak këtë. E, fute ma i Kristi. Ke ndonjë preferencë për xicat? Sot unë jam me çuna. ah, ah. Okej, vërë? Isha ma kam, ma më Unë jam dragoj. O, Aldi, rri më burr. Vërë? Po Hiqe se se, o, Kristo, se shi si azi. Mos e ve, mos e ve, hiqe. Ore, nuk do vrit ju bën këtë budalli që unë ju. O, Zali, O, Aldi, nëse nuk të pëlqen, hik. Kjo është poveri jonë dhe ti duhet bërë si gocat. Nëse nuk të pëlqen, hik. Hik, hik, hik. Unë jam Don Gjoka padrini Hec, Lezhës, hik, nuk vjen se e dërti. Pa e që fëmijë du të kenë detyrat e veta, mos mu marrë me punë si s'ju takon. S'ka faj mami që nuk... Nuk ka faj mami që... S'ka faj mami që nuk e vaj... Askush s'më don. Do ham sa sheqer ka? Hajde. Ándale.